Futem me njëherë në temë ajo që është ngjarja e këtyre ditëve të fundit, e këtij muaji, e këtij viti, e sigurt që është e këtij viti, por është epokale apo jo? Protesta që ka filluar dhe që po vazhdon. Shiko, çfarë ka të veçantë që mund të bësh një vlerësim të veçantë kjo protestë? E para rrëzoi mitin dhe na ktheu krenarin që shqiptarët nuk janë një popull i nënshtruar, që vetë pranojnë nënshtrimin dhe nuk reagojnë ndaj asgjëje. Domethënë, përveç protestës për armët kimike, kjo është protesta më e madhe, është protestë paqësore, është protestë ku dominon pjesëmarrja e të rinjve, gjenerata Z, është protestë që ka fokusin nga e ardhmja, jo thjesht nga e shkuara, dhe për ta dhënë këtë simbol, domethënë unë dalë e mbështes, nuk më takon të jem protagonist, ajo unë mbetet vetëm protestuesve dhe sa më largë ndikime direkte ose indirekte të partive politike. Duke na kthyer fokusin te Shqipëria e re, krijon dhe shpresë. Kështu që për këto specifika që ka kjo protestë paqësore, adëdashse, me fokus të qartë, hapi parë, rrëzimi i gjendjes aktuale deri në dorëheqjen e kryeministrit dhe sidomos një fokus të ardhmja që duhet ta sqarojmë më mirë çdo të thotë Shqipëria e re. Pikërisht se. Po. Kështu që duhet të themi edhe këtë gjë që nuk është protestë që është një shpikje shqiptare. Ju i keni parë zhvillimet pas rënies murit Berlinit, po sidomos zhvillimet që u bën në lindjen e mesme është një protestë e tipit pranverë arabe. Çfarë ka të mirë? Pranvera arabe tregoi që rrëzoi edhe mbretër që kishin pasuri me miliarda dollar dhe nuk u vletën për asgjë, as Saddamit, as Gaddafit e të tjerë. Pra, ky vrull i rinor është aq i fortë sa e shëmb pengesën. Problemi është që unë si shqiptar jam i shqetësuar që çfarë do ndodh më pas. Nëse do marrim rastin e pranverës arabe, ai është suksesshëm kur rrëzoi. Por procese për të ringritur këto shtete kërkuan shumë kohë dhe akoma nuk kanë arritur të kenë një menaxhim sa më të mirë. Çfarë detyrimi del? Në vend që të zihen në podium se kush duhet flas, duhet të kenë një grup. Duhet të kenë një grup ka plot Shqipëria, të rinj të talentuar. Absolutisht, unë mbi dakord, absolutisht. Dhe le ta ndajmë 7 kolona, reforma kushtetuese. Çfarë objektiva ka? 1, 2, 3, 4. Kundër hyet? Ndërhyet në kushtetut, në nenin kaq, paragrafi kaq, është bëhet, se ne tani kemi qeverisur. Çfarë duhet? Në aspektin e, po them, të investimeve të huaja, që kërkohet një ligjëri. Do ta heqim statusin investitor strategjik? Po, ajo kërkohet. Që ka detyrime, jo, po, ka vënë detyrim BE-ja. Dhe kryeministri duhet jetë më i sinqert, thotë jo, do ta heqim se s'na duhet më. Si s'të duhet më? Nëse s'të duhet më kurse e bërë. Do ta vënë kushtëzim që mos na dosi me bankers dhe kompanitë të tjera që i kanë qendrat e kompanive që veprojnë në Shqipëri, jo qendrat e kompanisë globale që mund të ketë ajo dhe një degë Shqipëria, jo, atë që prodhohet në Shqipëri, sepse në kushtet e investimeve të huaja që kanë status investitor strategjik dhe sidomos dhe i kanë qendrat offshore në paradisat fiskale, që në fakt janë gropat e mëdha buxhetore, do të vendosim që edhe të jenë në ligje me shumicë të cilësuar. Pra, do na duhet reforma për barazinë e mundësive, nuk është një fjali. Vendet përparojnë nga barazia e mundësive. Çdo të thotë barazia e mundësive, po filloj nga Vlora. Vlorën e konsiderojnë gjithmonë domen socializme, mos u merrni fare se është socializme. Okej, është vullneti i popullit, por vullneti i popullit nuk është që ti pjesën tjetër, ndërmjet patronazhistëve tu, të promovosh njerëzit e paditur, të promovosh njerëzit e babzitur, të promovosh aktualisht. Lë jashtëpërfshirjes në sfidat e qytetit të Vlorës dhe në të njëjtin koncept dhe të Shqipërisë, gati 45% të shqiptarëve. Pse duhet një njeri vlonjat i talentuar, thjesht se nuk është me Partinë Socialiste, të ketë më shumë vështirësi për të përfshirë edhe në sektorin publik, po edhe në sektorin privat. Sepse problemi që kanë vendet me demokraci hibride, dhe ky rast është trajtuar edhe në Itali, politikanët nuk kanë në kontroll thjesht sektorin publik. Politikanët komandojnë edhe sektorin e biznesit, të merren punë atë mos e merren punë. Dhe aty ku vritet barazia e mundësive, ai vend është i destinuar të vuajë.
Po tjetër profesor, të protesta çfarë duhet bëhet? Pra duhet kalojë tek ky niveli tjetër, thonë ju, që të mos ndodhi ajo që ndodhi në vendet e Afrikës Veriore, vendet e lindjes së mesme, vendet e tjera. Pra të jetë një grup i cili të kalojë dhe të jetë gati për fazën tjetër apo jo? Unë them ky grup, kudo unë kam dëshirë të shërbej vendit tim, nuk ka nevojë të ketë, si të thuash, detyrim për të pasur të angazhohet për një përfitim. Jo.